I dërguari special i shubave për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka thënë sot se qëllimi i vizitës së tij në Kosovë dhe Serbi këtë javë është për të mbështetur përpjekjet e Bashkimit Evropian në gjetjen e zgjidhjes mes Kosovës dhe Serbisë për targat dhe dokumentet e identifikimit. Ai ka bërë këto deklarata në një konferencë për mediat në ambasadën amerikane në Beograd. Escobar tha se dëshiron që palët të zotohen se nuk do të ketë dhunë. Dialogu nuk është klinikisht i vdekur, unë nuk jam pjesë e dialogut, shëbat nuk jam pjesë e procesit, por ne mbështesim dialogun e ndërmjetësuar nga BE. Shpresoj që deri në fund të muajit ne do të gjejmë rrugën për të vazhduar. Në të njëjtën kohë dialogu do të vazhdojë. Të gjitha marrëveshjet do të duhet të zbatohen për fshir formimin e asociacionit, tha ai. Escobar dhe i dërguari i BE-s për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak kanë vizituar këtë javë Prishtinën dhe Beogradin me qëllim shmangjen e tensioneve në veri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.